665 nëna që kanë lindur fëmijët në maternitetin e Korçës kanë përfituar këtë vit bonusin e bebeve. Programi i qeverisë shqiptare për mbështetjen financiare për të gjitha familjet shqiptare që sjellin në jetë një bebe zbatohet që prej janarit të vitit 2019. Me lindjen e foshnjës jepet më njëherë çeku me vlerën e 40.000 lekëve për fëmijën e lindur të parë, 80.000 lekë për fëmijën e dytë dhe 120.000 lekë për fëmijën e tretë. Përfitimi i këtij bonusi është ndihmëse e madhe për familjet për të mbuluar një pjesë të shpenzimeve të ardhjes në jetë një foshnje. Për mua ka ardhur në jetë fëmia e dytë, është vajzë. Për sa i përket bonusit tek fëmia e parë, më duket se ka qenë 40.000 lekë të reja, tek fëmia e dytë është 80.000 lekë të reja. Për një fëmijë që vjen në jetë, sa më shumë më mirë është. Është një ndihmë e vogël për një familje që është me dy fëmijë. E keni tërhequr? Jo, akoma nuk e kam tërhequr. Por që jam duke bërë procedurat për ta tërhequr. Është gjë shumë e mirë. Është ndim pjesa? Është ndim shumë e madhe. Po, nuk e di, varet. Familjen tuaj e kanë përfituar? Keni pasur vajzën apo të afër? Vajzën, unë. Në maternitetin e Korçës, që prej fillimit të vitit janë shënuar 665 lindje, prej të cilave 369 me operacion dhe 296 kanë qenë lindje normale. Nga lindjet normale, 131 kanë qenë vajza dhe 165 djemë.